Deputeti Murizi takon zyrtarin e dashme Rudina Hajdarin dhe thumbon keq Ramën dhe Bashën. Fotot i bën pa pagesë. Nën kryetari kuvendit Muslim Murizi së bashku me kryetarin e grupit demokrat në parlament, Rudina Hajdarin kanë takuar zyrtarin e dash David Kaselancik. Me anë të një postimi nën kryetari kuvendit Murizi ka bërë medije se gjatë ditës së sotme së bashku me Hajdarin, kanë takuar në zyrën e tij drejtorin e zyrës për Europën Jugore dhe Qendrore në Departamentin Amerikan të Shtetit, David Kostelancik. Murizi ka postuar dhe dy foto me nënshkrimin se fotot miqësore janë bërë pa pagesë, duke ironizuar dhe duke thumbuar kryeministrin Rama dhe kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, të cilët akuzohen për lobim. Postimi plot, sot në zyrën e Zotit David Kostelancik, një takim bashkë me zonjën Rudina Hajdari dhe dy foto miqësore pa pagesë, shkruan ai.